nëse do isha trajner në Champions League, kjo do ishte skuadra ime. Hajde ta provoj mirë, sa lart do shkoj me këtë ekip. Raujo, okay, tu. O, Szczesny. Szczesny do ulirën Stolce, ta kemi i portier rezerv. Edhe këy në Stolce se një, shështë. Edhe këtë të Atalantës, shto lu thë. Musiala, okej. Okay. Ua, Casillas bord, mirë. Alant pyk, ua. Dani Olmo, 10. Ky, që shkë, du të të hajtë, mirë. Mirë pësat mirë, Vinicius Junior, ua. Griezmann, okej, okay, Griezmann këtu. S'ka më. Po, më duhet mbrojtë sa më oqën. Më duhet mbrojtë sa. Shik golkipë. Pende e ku shkoj me këtë, po që shkoj, kam mbrojtë janë copë copë. Ha? Dhe në gjysë finale, finale në humbë. Ah, s'ka gjë. Po që të bëjë, unë pëllu në mrojtje me portierë. Me pak fjalë shkova deri në finale. Tashi, në finale humb gjithkush. Hajde, gëzuar.